Edhe e ngjosha në herë. Ditën që më është djeg makina kam ngju ke Violin gjithë ditën, o vlla. Gjithë ditën me rëpshi kam pas ja klas, pa ta blenja 2700 euro atë, e masha për kështu për mirë mbledh lek reklamësh edhe dilç edhe me atë, se nuk është se jam një tip që du të dal veç me mjetet e rënda. Unë i qi motrën dal edhe me biciklet. Nuk e rruj karin unë. Edhe e ngjoja atë ditë gjithë ditën ke Violin. Edhe pra asaj dite mu fiksu, thash, Rreth këtu. Qa fjalë është sot e bu? Ja luftën me Irakun. Nga idiota. Barbarossa, stiliste sekrete, aktore si Dakota. Tre buzat e bellës, ja dy pikat e dorta. Ju gjy me disa, ju tron dizet e banesa. Pa! Trandit kjo vlla. Na ke mungu o gango, ku jerë? Qa? Shumë e fort kjo pjesë. Kjo është shumë e fort, ngjojmë. Prit. Tu nga idiota. Ngjoni tani. Tre buzat e bellës, ja dy pikat e dota. Ju që me disa, ju tron dizet e banesa. Bum! Tronditjet e banesat janë shumë të zesh. Hape thot gango, pas ka ardhë gango këtu. O gango! Ku je? Mora në parë tirash. Edhe unë tirash, po edhe mu ka marrë ma. Internet ku i ke rati? Qa po? Ta bonet. Të ka marrë në drek, ishe live, thash të të prisha live, s'ka të smova më pas. Po, isha fut me telefonin gabim unë. Po, pra, pash, pash, që ma mbyllet direkt edhe the jam live edhe. Isha të pa live. Isha në plazh, qa bën? Shumë mirë, qa bën ti vllai, si kalove? Po mërziti zemra vllai, apo thjesht. Po jo më kishin dalë të thënë, jo po ke shajt Fabion, e me më fut prapë në sherr me Fabion. Po, ku di gjë njerëzit, më kanë marrë 50 veta sot në telefon, ke shajt Fabion. Sot qa thu më vlla, s'pun kam më me shajt Fabion, më vlla, se jam budalla. Di vetëm me Fabion jo, lere. Më pëlqeu ajo ora me gusto. Jo, kjo është, o Klevjo, ti e di që unë straight, kjo është Guess, o vaj. E disa e lirë është, po është origjinale. Jo, shumë mirë, bravo. Më mirë origjinale. Origjinale po bën 300 euro. Po fix po. Po si si ngjan, ha, prezencë. Prezencë për zotin, mu gjati si në më, thash, është dia këtë marrë. Ja, më burra, se në atje, më gango, jo. E, po pse si në qik live? Do hyj tani live-un, po problemi është kisha i këshill për ty unë. Po, S'ke po. moderator aty? Kam në një, dy, kam Si s'ke? dy, tre veta, s'kam bën në herë o Klevjo, se kam bën një ca veta, më bllokoshin giftera. O, kush mori, o kango, Kush e koze? Njerë që... Love you people, pa O, aman, jam live. mos shani se kot tani. Do t'ju bëj blok, si që Ah, bëj. po. Ish live, ba. Ta shikojmë këtë do bëj kozi moderator. Jo, vetë do flas. Jo, do t'i bëjmë me një shumë që e njohim. Që... Kango! E di kush ka marrë, o Klevjo? Kush? Jo, se them emrin, një nga më mega luksa që mund të ketë Dubai. O, të e keqe në kozi eksitur fare, po... Apo të fton Dubai ty ai? Ore, ky jo në Dubai, po ma ta në Dubai më thonë. Po, unë e takoj atë. Po, e ke edhe ti vllajin ta të burr. Atë që takova para dy ditëve. Nuk e di, jo, sa them o Klevjo se e gjeni. Jo, po thot ai, pyete, e kam taku para dy ditëve apo është tjetër? Më duket se jeni takuar këto ditë. Pa. Po. Më mega luksi vendi. A vllai, çfarë do më thoshe? Po të keqe. Zgjoj gjithë komshit. Jo, tani, edhe pak do rri me Klevjon dhe do e mbyll. Pala pas. Ik, du fort, ciao, ciao. Po Klevjo, këtë fala. Fala bëj kos. Karteli më i fort, jo. Kur do vish? S'ka më të fort se kjo, Klevjo, me rob shpije. E ke vllajin tatë edhe ti. Kur do vish? Kur do pra të vi? Ikin në Itali të premten. Sa do rrish? Do rri një javë. Edhe do vi direkt në Dubai. rë. Nisu Te me laki. Direkt do vi për kokë çunit. Do marr lejet e bashkia, firmos letrat. A do vish live pra Kango? Apo do më Tani po vi 5 minuta. Okej, po të pres. Hajde. Ja. Bisha na mori tani një në telefon një bu bu bu. Biliarder, jo biliarder, po rob të keni ëndër me e pa pasha kokën e çunit. Me ja ditë emrin e keni ëndër, jo më me e pa. A disa njerëz më respektojnë mu, vëlla, me rob shtëpie, edhe më duan se unë jam çun i mirë o daku, nuk jam thashë e them axhi, nuk jam intrigant i çunave, ti fus njerëzit në sherr, unë shoh hallet e mia, shok, mu më kanë ra hallet e mia, mu më kanë ra hallet e mia këtu. O do kam për ta la unë. O kam për ta la unë gjakun tim këtu, ja shi motrën nuk e flliqi fisin tim unë, o shoku. Po ja shi motrën pidh, qa me bë më dha se jam rrit jetim vet edhe nuk du me lënë fëmijën jetim, e kupton? Se tan jetën time kam vujtër. Nuk e keni iden. Bo me u, u viktimizu unë këtu live, me tregu në jetën time, qa kam kalu, rëpte e motra më vje me qajt, o shok, kur e menoj, jo më me e thanë. Edhe ju shifsha motrat në pidh, juve që më keni bë padrejtësi, pa ja u shim familjet, arrojeni pidha motra se të shpëtoni, do thoni ju ky të hakarin. Okej, unë ku ta gjej, ju shifsha motra ta keni këtë menim. Unë thjesht, o zot, rrini me këtë menim ju shifsha motrën që të dukem si vari kars. Unë këtë du. Të dukem legen, thoni ky e, ky ta kari, në arë ky kari ka pi dy birra dhe thot që unë do t'ja uqi motrat juve, pidha motre. Kujtoni ju se do iki unë nga kjo botë si byth, shqire ju shifsha motrat, po ku ka pidh motre mu dhe dheu s'do më tresi, o ju shifsha rëp, dheu, dheu, nuk do më tresi, ju shifsha familjet. Unë jam i vetmi rob në botë që mund të lutem më shpi kancerin, o ju qifsha motrat. Keni pa një rob që thot, o zot, o zot, o zot, i kancer. Që të thot ai ke tomor, u qifsha rob në pidh. Të kam tomor, po të qifsha motrën edhe ty, bam, qifsha rob të doktor. A kupton ça lloj kari jam unë? Ore, rrota kari, ju dukem në i tip kështu unë, ju dukem si në legen unë, sikur në një, në një varikars. O pidha motre, unë kam qenë një nga çunat më të rrezikshëm që ka pas Tirona në xhiro, o ju qifsha rob, s'kam netun me bythqira. Nuk kam, nuk kam pasur ndonjëherë shoqni legenash, me netun me varikarsa. Shoqnia ime kanë qenë gjithë kriminela që të qinë rëp në pidh të mushin pluma. Prej fjalë goje të qinin rëp. Nuk, nuk jam rritun me varikarsa. Unë kam net me mo gangsterat që ka Shqipëria sot. Që janë çunat më gangstera, unë i kam shok e vlezër. Pa na i rri unë të shaj, them ju qiva motrat hadin Allias. Ore i kam krahët e ngrota, o kara. Si, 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 si kujtohem, ju them ju qiva ropt edhe kote, do më kishin qi rop me komu. Më kishin futur kari në goj, ju qi motrat, pidha motre, jo tani që jam fuqizu me lek. Tani që jam fuqizu me leke, vetëm them, sa do, i zet, e ke bezdi me të dhanë 40, a, ka dhe këshu karash, sa do i zet, ore, me të dhanë 40, si bëhet, do t'jesh edhe pjesome, juve që bëni për shumë këshu, pagesa frutash. Do t'jesh pak ta ngrofësh punëtorin. Do ta ngrofësh. I thu sa do? I zete. Po qa i zet karje, në are 40. Si i zet? I zete? Që shkjo i zet? 40, 40. Double. Blackjack. 21. Tetova me ty, o Elmedin, o Karder. O bablok. Qa re double dhe double, jam 8 tresh, blackjack, 21, duj dhjeqe. Po, Amana vllai im, por më rëp shtëpia në rëp të motra kena kena ju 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 kam thënë re. Unë mos të isha martu, unë do isha tani përjeçe, mo kar, do kisha tromax Tironën. Po ku ma kari, mu se bëj burg, o bisha. Unë kam vujt tërë jetën e bishe edhe unë këtë jetë kam lind veç për me vujt. Me rëp shpi edhe e di rëp. Që unë këtë botë më ka kriju Zoti veç me vujt. Edhe mu ka qa kari. Edhe e di, pa ne i prish lekët unë, që s'ma kari për lekët, më qa lekë, ju qiva, motrat, ku ja, priti fshi pak unë. Ku janë lekët, po ku t'ja kari për lekë, unë me lekët talli i karit. Ku janë lekët, i fshi hunët. Fshi hunët dhe fshi dhe karin kur prishët, me lekët. Unë un pse e digjeneroj lekun, po leku s'do jetë kurri imi, o kara. Ku leku s'është kurri juj. Ka me vdek dikur, pushoj zemra, piva, i viz, oh, i kam pjeth nanës. Po kujt i ha kari për lekët, kush do t'i gëzoj lekët e mia, behia, kam vujtun që thjetën, do të që është nëna jote. Po pritë t'i gëzoj unë i herë, se mu ka qi mu nëna këtu në TikTok. Prit i herë, t'i gëzoj unë, pastaj t'i gëzojnë këta tjerë. Jo po është robi jot, jo po. Po mirë, mirë, s'po them unë që mos t'i gëzojnë, t'i gëzojnë. Po t'i shijoj unë i herë, i zoti i punës. Edhe prandaj prishu, s'ma kari, më qa lek, qiva motrën, për lek s'ma kari, vetëm për lek që të rri unë stresohem për lek, or me pas 2 bilion borxh, borxh, 2 bilion s'ma kari, fare, prap kështu jam, kështu, kështu, nuk janë çdo gjë lekët. Të kem unë stres, e të menoj për lekët, u, bu, bu, të ruj unë lekët, të kurcej unë lek, po ja kam qimër atë o motrat. Leku do jetë vetëm me u digjeneru nga mu. Je shumë i sinqert të konstruizoj, po normal që unë jam djalë i sinqert, mu, mu kret njerëzit më njohin edhe më duan se unë jam i sinqert o bish. Unë po të them, unë të them të vërtetën. Njerëzit kanë 7 vjet me mu, më njohin kush është Kozaku, kush është Filani, kush është Fisteku. Shumica këtu janë intriganta, janë bythqira. Unë njerëzit që janë intriganta dhe janë njerëz të paftyrë, mu nuk më ha mërkari, jo lek të ketë, Po unë të qifsha lekët e atij të bythqirit, një njeriu pa karakter. Si mund të kesh lek edhe mund të jesh një djalë bythqir, pa sedër. Ke lek ti. Po çfarë lekësh ke ti e kar? Ti ke lek vari karsash. Unë s'kam pas lek, po kam qenë çun tamam. Më kanë pas fut në shtëpi, më kanë respektu, kam qenë çun me sedër. Unë nuk ja shoh dashnoren e ish ish dashnoren e shokut nuk e shoh. Më kupton se s'jam unë tip me gacmu për shumë, ka njerëz të gacmojnë gratër. Ore sot janë njerëzit pidha motrër. Qa ka djali, ka pirë tjere, vari kars, do me të fut karin goj, t'ja jap marokenve këto lekët edhe të shin goj, vari kars, do me ta fut karin goj mes Italis, apo do me të ardhë vetë. Kari, pasha kokën e denaros, se rritu qeshtu ti kari, le pra mos e me... Unë kam piti, vjem ka cmo mu, o kar, unë tani si jem me denarën tim që e kam fmin tim, o kar qunë. Më le rehat, rrot kari, love you kozi. Po më le pra i qifsha motrën, unë jam gërnet, s'di me këtë ngec. O kar, kam 500 hallë dhe më kujtojnë 500 gjona që më kanë bo orë ti shok. A e të më le rehat, se kam shumë njerëz që do më gjosh ti mu, nuk e, mos e ki problem, do thush qia rëp, shiqysh se s'është fiksu me mu ky kari. O bish, do t'ja ushi motrën shumë njerëzve unë këtu, ere. Do t'ja ushi motrat live, ere. Do t'i digjeneroj live, siç më kanë digjeneru mu, ere. A kupto, ore, nuk kam gjë përveç Fabio Dushkut edhe Keviolit, se më bëni me me ju sikur, sikur unë kam inat. O, Fabio Dushkut e kam vlla për kokë çunit. Nuk kam, kur nuk e kam inat atë person se ma ka, i kam ranë qafë, o shok, ka la hakun, nuk i kam borxh. Keviolit, jam tregu djalë byth shqip, si kam shku në burg, o vlla, si kam çu i paket. Qa mos me mshajt e burr. Qa mos me mshajt e shok, se, jo, me, nuk jam me u shajt, po jam me, me myt. Nuk ka lidhje frika. Kam bo gabime, o bishe, që unë i pranoj. Jam unë fajtor. E kam ke frikë. Nga që jam o drejtor, nuk, po nuk ka lidhje frika, mos unë jam psikopat, jam pallkari, o kara, po qa frike? Qa frike kari, thoni, o kara, qa do hum unë, o, o rrota kari. Unë po të them i lutem Zotit për ditë më shpike në i kancer, ti më thu, o kar, ke frikë. Në shpike në i kancer që të paktën ta di që s'kam shpëtim, them o ju qifsha motrat, ju ma keni shpik. A kupton qa budalla jam? Do them ju ju qifsha motra ma keni shpik, edhe do t'ju qi motrat. A kupton? Qa kari jam, unë them ma ke shpik ti. Qifsha motrën dhe ty do të qirët. I vdekur jam unë, qifsha motrën, pse do vdes unë direkte? Unë tani që po shoh ka një 5 vjet po shoh pak jetë me sy do do vdes ose do shkoj në burg. Po pse kaq budalla më dini mu? Jo ju qifsha motrat, jo. Jo ju qifsha fisin, jo. Do t'ju qi robt kur duan. Po do t'ju qien robt. Unë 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 e di sa motrë qima jeni ju që s'keni bole. A kupton prandaj ju shaj kështu publikisht dhe ju them do t'ju qi edhe babat, mamat, edhe fëmit. Ju qi dhe fëmit, do thosh ti, jo po nuk shahet fëmija. Do ju qifsha motra më dhe mu shpirti. Mm, ju qifsha motrat. Nuk ju dhem juve. Më dhe mu. Edhe unë, kush më ka rënë qave, nuk pys unë, jo po baba, jo po mami, jo po çuni xhajës mamit, unë ju qi motrat, këtë zej, këtë gjë, këtë ke më të kollajshimin. Këtë ke më të kollajshim, atit ja qi motrën të parin.